Ti u bëre i famshëm për atë përplasje në Këshillin Bashkiak apo jo? Mua mori shefi në celular. Duhet paraqitesh komisariat. Më çuan te dhoma e shoqërimit, akuzohesh për dhunim për shkak të detyrës, rrezikon 3 deri në 5 vite burg. E frikshme ishte, me thënë drejtë. Normalisht e frikshme. Kjo që mu bë mua është poshtërsi. Ju shkoni në Këshillin Bashkiak dhe doni të merrni vesh se çfarë po ndodh. Ne shkuam në këshill sepse ne na ka vendosur në dieni një këshilltar. Pra, pritet që të ketë një vendim për dhënien e kullotave të fshatit Çorrave me qira. Sot dihet se për çfarë janë? Kjo është hilja pra. Ende sot nuk dihet. Është bërë presion ndaj anëtarëve të Këshillit Bashkiak. Të gjithë ata që votojnë për dhënien e kullotave me qira janë duke bërë një akt thellësisht të padrejtë, të mund ta konsiderosh edhe vjedhje. Mesazh për ajdutin e kullotave Të Pogradec. të Pogradec. Ditën që ai do marrë një vendim e do japi dikujt, ne atë do ta çojmë në SPAK. Ne jemi dakord. Të gjithë fshati do vemi gjithë bashkë atje Atje dhe do mund të themi shkojmë i takojmë edhe të gjithë banorët, ju themi hajde të shkojmë bashkë. Hajde